Pa jo është hedhur nga kati 5 nga 6 pushimi. Ajo rinte atje taj? Jo, fare absolutisht. Ka ardhur aty thjesht për të bërë këtë. Mishën bashkë me fëmija? Ishte me gjithë fëmijën dhe kur janë edhur, dëgjova zhurmën që ra dhe dola. Në moment që dola, kjo ishte këtu është 3 fëmija që këtu me përmbyth. Kishi shenjë edhe? Ajo kishte shenjë edhe kurse fëmija pare, kishte qarje këtu fëmija në surat dhe mori njëri që është këtu, do më me... Ka një bëndësa i 350 këtu. Nga kati 5? Nga kati 5. Nga kati 5. Dhe nuk ishe banore këtu, ishe ardhur vetëm për të edhur nga kati 5. Ajo është më në të rrgjë këti doktorit Bironit të erdhur në ata këtu. Rinë i palat tjetër? Rinë i palat i më tamë, në ndëja. Bironi ku të Biron? Aji që ka qënë mjek i urgjëntës. Sa vje që ishe kjo? Ajo më të ishte të 3 vjeta, 32. Po fëmija? Fëmija 2-3 vjetë. Ju e dëgjuat gjithë këtë lajmërat? Po, është lajmërat. Tani mund të bëja sejrë. Normal. Bile edhe këta nuk e dim, policia të tërë, i thashtë që një apë në vënd, derdhen, ajo vetëm ambulantë zhavonoa 10 minuta. Të gjë. Dhe unë vetë e këtu tani. Që t'i kënë shpi, që do bëjë? Në pension. Thank you.